Selamu alejkum, një sjarim rreth ngriqjes e gishtit në Tejoc. Ngriqja e gishtit në Tejoc, do me thonë me bon shenjë gishtin treguas në dorën e gjatë. Me dorën e gjatë. Me drejtu drejt kiblës është nga suneti pe nga merit Allah. Është nga suneti pe nga merit Allah. Ndësa ata që i thojnë se, ku të thosh e shhedu en la ila illa Allah, me shlu të poshtë, s'kan argument të vërtet. Kjo është me logikë, kjo është me menë. Për shkak se thot nëse e matë e përbjet illa Allah, atëre pëthu edhe një qëtër zotë. Jo, po qështja s'ka të bojnë këta me farë, po ne e preferohet kur të bojmë doa të ingris mi durët. Ha? Kur bojmë doa preferohet të ingris mi durët ka qëllë. Nga se ka thonë për jameri sallallalli sallem, Allah u të rëpërohet për njeri që ingrit duart që a këthen bosh pa ju përgjigjë. Ndërsa, format e ngritjeve të dureve kanal më shumë se një transmitim. Një form është ingrit dorë të përbjet, pashu plakën e dureve ka qëllë. E dita form që për jameri Allah në kur ka lip shi i ka ngrit dorët deri sa shpina e shuplakëve të dureve ka qëllë. Ndërsa, duart nga koka e ti. Pa ata transmeto e në adit, thot për jameri Allahut i ka ngrit durt, ju ka lut Allahut, deri sa qimet në nësjetullat bardha i kena vërit për jameri Allahut. Do dhe një ka ngrit durt lartë. Kjo a forma e dit. Forma e tret është me ngrit gisht. Për jameri Allahut, kur bajnë ke dua, duke qenë hytbe, e ngrisht të gishtin të reguas drejt ka qeli. Ha? E ngrit të gishtin të reguas ka qeli. Allahumme lili kirsh mushrikien. Do dhe thonë bajke dua dhe ngrit të gri gishtin të reguas ka qeli dhe në namaz. Pejgamberi Allahut preferoj që të ngrit të gishti duke qenë në të hijat. Të bo do. E njoni kështë ngrit të digishtët. Gole pejgamberit Allahut thot pejgamberi Allahut kalon thot ahid ahid njoni njoni. Dërse të gjavë. Ha? Po njoni prej neve thot po e ka bo do pe lëvizshin. Ha? Do pe lëvizshin. Dhe këto që e lëvizin ma i spari i kam po shumica e atyre nuk e din formën që shme leviz. E vërteta që Shejh Alboni levizjen e gishtit e ka konsideru si adit të vërtet mirë po ka thonë jo me leviz të poshtë tërma, të poshtë tërma. Kështu kush e leviz s'ka thonë as Shejh Alboni. Ha? E dikush kështu. Ha? Do me thonë që nuk ka formë. Forma që ka thonë Shejh Alboni me leviz ka thonë me moj drejt dorën dhe me leviz në mënirë shpejt pa jahup kahjen. Edhe pse, unë anoj të mendimi djetarëve se levizja e gishtit në namaz është, nuk është nga suneti nga se adithja është i dopt. Dimë transmituas që transmitojnë, nga një transmituas një mdhejt nga ato thot, pejgamberi Allahut e ka ngrit gishtin dhe ka kthi ka kibla. Veç njoni prej atinve ka thonë e ka leviz. Dhe Shejh Alboni është përpiq që ti bashkon këto dy hadithe, të këto di transmitime dhe ka thonë me bon isharet ka kibla dhe me lëviz apo me lëviz shpejt, diku shpejt qështu ha? Jo, po me lëviz shpejt do me thonë që deri sa ka thonë disa sikur se me bon rreth apo, sikur me bon rreth kështu kanë thonë ata që e lëvizit edhe pse unë i takoj i mendimit që me ngrit gishtin pa e lëviz kjo në sunet ndërsa këto grushtin ose e bashkon krejt ose ka anë hadithin për jamerit Allahut gishti i mesëm me gishtin e madh takohen në thu ha? Në këtë form dhe kjo anë forma 51 që ka anë hadithin për jamerit Allahut ose gishtin e mesëm në mesin e gishtit të madh dhe e këthen gishtin ka kibla kja suneti për jamerit sallallahu alaihi wasallam.